Mirëmëngjes të gjithëve, ju përshëndes drejt për së drejti nga Vila 24, përpara se të nisim me gatimet tona, me receta të cilat janë vërtet shumë të shijshme ditën e sotme, do doja të trokisnim në Radio News 24 si çdo të premte me kolegen Nilda Kaçaçi. Mirëmëngjes Nilda. Niki, mirëmëngjes. Është e premtja në mëngjes që mezi e presim të kemi komunikimin direkt në studion e emisionit më të dashur të mëngjeseve dhe sidomos me ty, Niki. Faleminderit shumë, Nilda. Do doja të dija se çfarë ke përgatitur të premten e kësaj jave dhe sigurisht përmes fotove do të ndjekim përshkrimet që ke përzgjedhur për t'ia treguar dhe shikuesve tan, përveç se dëgjuesve të Radios News 24. Sot në fakt edhe në të gjithë të premte, të shtunat e të dilat e jetës deri diku nga fundi i shtatorit, ndoshta edhe tetori vonë, do jetojmë mendojmë me idenë e pushimeve. Kështu që edhe sot do të kemi mendjen për t'ikur larg edhe shumë larg, ndoshta edhe për të guxuar aventura, ndoshta edhe ekstreme, ndoshta. E kam parasysh të gjithë, po presim një hapje botërore në mënyrë që jeta ka filluar të jetë normale, por të jetë më se normale dhe të shkojmë për pushime ku të kemi qef. Atëherë, me qënë se për momentin neve jemi këshu si në punë ku të kemi qef, do të shkojmë me fantazije dhe me ëndra në Irlandën e Veriut. Me qënë gjitha... dhe fundjavë na shkon më së miri pikërisht kjo panoramë dhe jo vetëm, kemi dhe të tjera, apo jo? Në fakt ashtu është, Niki, është pjesa e Irlandës Veriut, janë masive shkombore të krijuara nga magma. Në fakt, u mendova që magma vulkanike është diçka e lëngshme, mas... më pas ngurtësohet, ajo pjesa e lavës kthehet në magmë, edhe formon ca, le të themi, figura gati-gati të shformuara. Nuk e dija që kishin një lloj rregullsie gati-gati kubike, cilindrike, sikur se ato ne shohim. Nuk besoj të ketë në ndonjë vend tjetër të botës si ky masiv gigant, sikur se është konsideruar për të kaluar pushimet. Nuk e di sa do kishim guxuar ne të kalonim nga një cilindër tek tjetri, çik çik, për të sfiduar veten. Në Argentinë ka çuar regjia tani. Plani tjetër, Niki, është në Argentinë. Është, le të themi, një vend i ftohtë, i ftohtë pafundësisht, është Perito Moreno Glacier. Formojnë liqene të vogla akullnajore ku njeriu sfidon temperaturat, sfidon bardhësinë edhe reflektimin e dritës, por deri diku sfidon edhe shputat e veta të këmbës për të kuptuar deri sa i mban ujë pilafi me temperaturat e ftohta. Po, ashtu është. Me qënë se është dhe vapë dhe fundjava parashikohet shumë me nxehtë, pak të në të freskojemi kështu. Me një rrugë në Argentinë, do e të e. Duke parë pamje të tila të ftohta. Mirë, Niki, pas pamjeve në Argentinë, bëse do të kemi diçka tjetër. Ku jemi këtu? Këtu jemi në, po, kam përshtypjen në Kanada, janë mini liqene të vogla, të cilat kanë këtë formë, ngjyrë dhe pamje, falë për mbajtjes së mineraleve të ndryshme. Mineralet kanë, le të themi, një veprim dhe reprime njëri tjetrin, duke e krijuar grupza të vogla, të cilat mbushen me ujë sigurisht nga shiu, nuk është me burime në nujore ky liqen, këto liqene të vegjel, edhe janë një nga vendet më të çuditshme, por edhe më të dashura nga vizitorët. E përkthyer ndryshe edhe në shumë para për të paguar për të shkuar deri atje. Për të shkuar aty. Për të parë atë gjën e vogël me minerale. E kuptoj. Kalojmë tek kemi kaluar tek fotoja e radhës. Fotoja e radhës. Se kemi zgjedhur kështu. Është diçka shumë e çuditshme. Niki, shiko, në Shqipëri ka kripore të ndryshme, zona të famshme madje kriporesh natyrale, por në Bolivi deri diku le të themi që është kthyer në një gjetje shumë inteligjente turizmi dunat e vogla të kripës në Bolivi. Atje njerëzit dashurohen le të themi përjetësisht me këtë lloj natyre dhe kam përshtypjen unë është nga këto vendet që ka një veti magnetike për do të kthyer ty atje sa herë të doj toka vete dhe kripa për të tërhequr. Është një nga vendet fantastike. Kam përshtypjen unë që kushton kohë gjatë për të shkuar atje. Na çove shumë larg, shumë larg dhe fotoja e fundit tani, meqense jemi në minutat e fundit. Kam përshtypjen të jetë diçka mes, fix, këto kodërzat e vogla të çokoladës, të cilat janë në Filipine. Kodërzat e vogla të çokoladës nuk janë as pak të ëmbla në të shijuar, por në të parë. Dhe e kanë marrë emrin kodërzat e çokoladës, sepse në fakt nuk është se janë bëj kafe të shishme pa sheqer gjithkohës. Ato thjesht, po, Niki? Apo të kenë lidhje me çokoladën, por janë quajtur ashtu për arsye?
Unë do isha shumë e lumtur që ti ishi në fakt çokoladë të tëra. Kanë lidhje me bimësinë, pra, në periudha të ndryshme të vitit bimësia që rritet atje, kryesisht në verë, merr ngjyrat e kafta të çokoladës, ndoshta bim, ahu, diçka e tillë kam përshtypjen, dhe është një tërheqje turistike goxha interesante për këtë zonë të Filipineve. Rezulton një nga vendet më të vizituara. Ja vleti të ndryshonim pak panoramat, shkonim në cepe më cep të botës. Falenderoj Nila, të uroj punë të mbarë. Kënaqësi shumë, përshëndetje. Gjithashtu edhe fundjavë të bukur, ne jemi në gatim pas publicitetit, kështu që na prisni.